Po gjitha këto, kjo qasja destruktive, për shembull, e personave të ndryshëm, e jo konstruktive, ku nuk hinë në pah logjika. Më thonë, ti mundesh me diskutu dhe me debatu një element në fakte, të bazu në logjik, edhe të vjen dikush të fol gjona abstrakte që s'kan lidhe me realitetin asë që ka jeti të fol, po vetëm fol sa për me fol, ajo është befasi për mu që dikush që është asambleist për shembull, ose dikush që është në lideri një grupe tjera, fillojnë me të folin abstrakt pa u ndërlidh me gjona që janë praktike dhe thu hej, ktheu këtu se nuk jemi të folë për që e të folë ti, po jemi të folë për këtë projekt, për këtë proces. Ecë po debatojmë në mënyrë të logjikshme, konstruktive për këtë proces. E ndërsa ata dalin krejt jashtë edhe flasin për gjona abstrakte, për probleme që s'ekzistojnë, po i krijojnë. Kjo edhe kjo ndoshta na bën një shoqëri që kemi shumë aftësi për aktrim, aftësi për me kriju tragedi, komedi, dhe më thonë, e shohë ndoshta si një potencial të këtyne personave me u marrë me diçka tjetër, se janë një profesion ndoshta të kundët për çka duhet me qenë. Se në administrimin e qeverisës lokale këtu në kryeqytet, pra të administrimit të proceseve, duhet me qenë me pas një logjikë. Për këtë jemi të diskutu, të debatu, nalu këtu, mos u gjujnë në përgjona tjera që s'kan lidhe me që ka ne për debatojmë. E kjo aftësi e një numër të pjestarve aty në asamble, edhe normal të disa tjerve, e kryon për them një ashtu realitet pak sa qesharak.